Selam aleikum, hoqë nderuara, ka mundësi të na flasësh për dashurinë. Edhe ka bëu më shkruajnë të madhe bile. Ku dihet që shumë të ri po ndahen, po binë në depresion, saqë edhe vetë vriten. A në marrë të më shënë murit me kry, e të marrën të rëbëm, e murit me kry. Lebrat me sile. Për dashëri me mytë vetën. La ilaha illallah. Me ka njeriu me dashtë Zotin ka që shumë. Se e dënë qiftin tjetër, edhe të e dënë për pas gru, apo e dënë djallin për pas burë, si të martohet me te moj këpu të dashërijet, lak, për mës me thonë i hub krejt. Për e dënë se e ki hasa është haram. Allahu në rujtë, e në faltë. Kanë me deshtë Allahun, se dënë individin i shumbosi me ilaqet Zotit në tokë. Se që të populli, as bëbërrejtën se këshëm shkel me kam. Por, dashuria ndaj, s'pëj me thonë ndaj femnës, ndaj djallit, ndaj gros, ndaj fëmijëve, ndaj pasionis, ndaj dynjas, na e ka marë. Dashuri ndaj Allahut të madhëruar. Dhe ne këtjerë të dojmë, stakfirullah. Sikur se i dojmë, ma bot me thonë, me shumë se sa Allah. Jo, nuk është ashtu mirë, bëndum të mu që nuk është ashtu, sili faktet. Fëmijën tonë, borën tonë, grunë tonë, qatë djallë, qatë valë që përdënë, 50 herë për men ditje, edhe 50 herë për men natën, 100 herë, edhe një 20-50 mesazhe shkruan ditën, një 50 natën, edhe një 10 faqe 15 shkruan ku dy në Facebook, a ku dy me çka flasin. Ka do me thonë, se sa kohë pa të merë psikologjia jote, mendja jote trunët, pa dhe zemra jote, me qatë person. E me Zotin sa. Hajtë regëm sarë për me në Zotin mbrana ditës. Sarë për me në mbrana natës. Pra, veprat po të regojnë realitetin se ka në dërma shumë pak. Dhe kjo është keq për neve muslimanëve. Ne nuk e mohojmë konceptin dashuri. Sepse me mohu atë, dhe thët me mohu një ligj të natyrës. E mohimi ligjit natyrës është për vëdëllakive më të mëdha që mund t'i bëj dikush. Sepse i bie me dal jashta natyrës që t'ka kriju Zoti. Nga se nëse dikush e mëhon elementin e dashurisë, elementin e dashurisë në këveç me dash qiftin tjetër, po elementin e dashurisë është me dash Allahun, me dash gjenetin, me dash pejgamberin, me dash musliman, me dash Koranin, me dash vatanin, me dash shoqërinë, me dash popullin tënë, me dash të afërmitu, gruan, fëmin, me dash punën, me dash parën, me dash edhe punët e dynjas, edhe punët e ahiretit, me dash. Për më këthy pak ma shumë temë, po kalojnë depresion sepse nuk e kuptojnë natyrën e dashurisë si dohet, edhe nuk e njohin fen. Por këtë fatin, këtë lumturinë, dynjan dhe ahiretin e lidh me fatin e një djale, një vajze. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Ku është mas pari me marrë dispozita si mbas rregulla fetare. Nuk i nevojë të fare, më të ashurën qik të huj, asë djallë të huj. Të më nëshme thonë, kam simpati për te, sepse shënë shkollë, sepse më kanë të regu për te, më kanë përshkru, më nëshme thonë. Por, pse me liju vetë vetën te me ra viktim, këtë e këtë. Nëse të ka shkru Zoti, e bëhet fatë yti, është mesele tjetër. Pastaj, do të kuptojmë me kaderin e Zotit, do të pajtojmë me kaderin e Zotit,
Pas po më dënë, po më la, po mirë, po nashta hajrë. Ku di ti ku hajri? Ku din ti ku është hajri? Nashta është hajrë, la ilaha illallah. Nashta është hajrë. Edhe ç'është tash dashëria ndaj Allahut. Kur i lidh shumë me Zotin, të në tjerë të jenë punë të vogla. Jo vetëm nga ana e dashurisë, por edhe nga ana e urrëties, por edhe nga ana e mërzisë, por edhe nga ana e gëzimit. Dhe kështu me radhë. Eudhu billah, kje fundi Zotin mos e dhash me vra vetën për dashurinë njëri, la ilaha illallah. Allahu na ruaj ya Rabbi. Pra, veprat po tregojnë realitetin se kanë dërë më shumë më pak. Dhe kjo është keq për neve muslimanëve. Ne nuk e mohojmë konceptin dashuri. Sepse me mohu atë, dhe thot me mohu një ligj të natyrës. E mohimi ligjeve të natyrës është për vëdëllakive më të mëdha që mund t'i bëj dikush. Sepse i bie me dal jashta natyrës që t'ka kriju Zoti. Nga se nëse dikush e mohon elementin e dashurisë, elementi dashurisë në këveç me dash qiftin tjetër, po elementi dashurisë është me dash Allahun, me dash xhenetin, me dash pejgamberin, me dash musliman, me dash Koranin, me dash kanë me desht Allahun, sa dën individin i shumbosi me ilaçet të Zotit në tokë. Se që të populli, as bëbërrejësit se këshëm shkel me kam. Por, dashuria ndaj, s'pëj me thonë ndaj femnës, ndaj djalit, ndaj gros, ndaj fëmijëve, ndaj pasionis, ndaj dynjas, na ka marë dashuri ndaj Allahut të madhëruar. Dhe ne këtjerë t'i dojmë, stakfirullah. Sikur se i dojmë, ma bot me thonë, me shumë se sa Allah. Jo, nuk është ashtu mirë, bindum ti mu që nuk është ashtu, sili faktet. Fëmijën tonë, burrin tonë, gruan tonë, qatë djallë, qatë vaj që pëdën, 50 herë për men ditje. Edhe 50 herë për men natën, 100 herë. Edhe një 20 a 50 mesazhe shkruan ditën, një 50 natën. Edhe një 10 faqe 15 shkruan ku diu në Facebook, a ku diu me çka flasin. Çka do të thonë se sa kohë po të merr psikologjia jote, mendja jote trunët, po dhe zemra jote me çat person. E me Zotin sa. Hajtë regëm sarë për mene Zotin mbrana ditës. Sarë për mene dhe mbrana natës. Selamu alikum hoqë ndëruar, a ka mundësit në flasësh për dashurin. Edhe ka bo më shkrujnë të madhe, bile. Ku dihet që shumë të ri për ndahen, për bini depresion, sa që edhe vetë vriten. A në marrit im shënë murit me kry, e të marrin të rëbëm, e murit me kry. Lebrat me sile. Për dashëri me mytë vetën. La ilaha illallah. Në ka njeriu me zdasht Zotin ka që shumë. Se e dënë qiftin tjetër, edhe të e dënë për pas gru, apo e dënë djallin për pas bur, si të martohet me te moj këpu të dashërijet. Lak, për mës me thonë, i hup krejt. Për e dënë se e ki hasa është haram. Allahu na rujt, e na falt. Është vatanin, me dash shoqërinë, me dash popullin tënë, me dash të afërmitu, gruan, fëmin, me dash punën, me dash parën, me dash edhe punët e dynjas, edhe punët e ahiretit, me dash. Për më këthy pak ma shumë temë, po kalojnë depresion sepse nuk e kuptojnë natyrën e dashurisë si dohet, edhe nuk e njohin fen, por këtë fatin, këtë lumëturin, dynjan dhe ahiretin e lidh me fatin e një djale, një vajze. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Ku është mas pari me marrë dispozita si mbas rregulla fetare.
Porque voi no kine voi te far mo da schon chik thui as dial thui.